Ende pa ngurcuar mirë asfalti, rruga e Kodër Vilës ka regjistruar ndërhyrjen e saj të parë riparuese. Fare pran kishës ortodokse, një segment i saj ka çeduar tërsisht, duke bërë të detyrueshëm ndërhyrjen për mbushjen e trases dhe riasfaltimin e saj. Rruga e Kodër Vilës në Durrës, në gjendjen që ishte, paraqiste probleme të shumta duke penguar qarkullimin normal për gjithë banorët e zonës. Amortizimi i saj kishte mbërritur në atë pikë, sa në disa vende ishte bërë e pakalueshme. Por, afrimi i fushatës elektorale solli edhe fillimin e punës për rehabilitimin e plotë të saj. Fondi për afro 100 milion lek, miratuar në buxhetin e bashkisë së Durrësit, shërbeu për rekonstruksionin e plotë të rrugës. Por, cilësia e punimeve u pa se nuk ishte ajo e duhura. Shtoktu edhe faktin tjetër, se rruga nuk do të ketë ndikimin e pritshëm në cilësinë e jetës së banorëve. Asfalti nuk ka shkuar pikërisht atje ku ishte më i nevojshëm, tek shtëpitë e qytetarëve. Ata përsëri kanë mbetur në balt pranë portave të tyre. Por prishja e rrugës, menjëherë pas ndërtimit, ishte dëshmi e punimeve të kryera shpejt e pa marrë masat e nevojshme inxhinierike për të ndërtuar trasen e nevojshme e më pas asfaltimin e saj. Për këtë arsye, për shkak të qarkullimit, bazamenti i rrugës çdoi, duke u bërë edhe më keq se ç'ishte. Kjo solli ndërhyrjen për riparimin e saj, për mbushjen e trases dhe shtrimin e asfaltit. Fondi për 100 milion lekësh, duke marrë parasysh edhe standardet ndërkombëtare të ndërtimit të rrugëve, ishte më se i mjaftueshëm që një defekt i tillë të mos shfaqej.